Pushkatimi i Sefedin Greshicës dhe më pas zhdukja e trupit të tij nga komunistët nuk ishin plaga e vetme që mori familja Brahamaj prej diktaturës. Shpëtim Brahamaj, nipi Sefedinit, tregon se hakmarrja e komunistëve do të derdhej mbi familjen e tyre pa mëshirë. Një kalvari gjatë vuajtjesh në burgje dhe në kampe internimi do të niste për të gjithë pasardhësit dhe të afërmit e Sefedinit. Dy vëllezrit e tij, Seiti dhe Besimi, do të nistin rrugëtimin e ferrit në përburgje, ndërsa nëna e tij, Havaja, me gjithë gratë e familjes dhe fëmijët, do të internoheshin e do të kalonin jetën në për barakat e kampeve të internimit, deri në vitin 1991. Aty, do të rriteshin fëmijët, do të ndërtonin familjet e tyre në mizerin e baltrave të myziqes, do të vinin në jetë nipërit dhe të gjithë brez pas brezi do të vuanin drama dhe dhunë që nuk ndalej, vetëm e vetëm se ishin pasardhësit e Sefedin Greshicës. Sigurimi i shtetit kishte konfiskuar gjithçka në shtëpinë e Sefedin Greshicës. Gratë e familjes, përveç rrobave të trupit dhe disa libra të bibliotekës personale të Sefedinit, nuk kishin më asgjë pas shpirtit. Nëna Havaja kishte humbur djalin e saj të madh dhe dy djemtë të tjerë i kishte burgjeve. Duhet t'i bënin ballë jetës të vetme, gratë e shtëpisë dhe fëmijët e tyre të vegjël dhe paralelisht të kujdeseshin edhe për dy djemtë të burgosur. Pas urdhrit për t'u internuar, urdhër që do t'ju vinte në mes të kësaj drame, ato kishin ngarkuar plaçkat në kurriz dhe ishin nisur rrugës së vështirë drejt kampeve të internimit. Pas arrestimit të Sefedinit dhe të dy vëllezërve të tjerë, familja ngelin në shirt fatit. Me urdhër gjykate, domethënë arkivi thot me urdhër direkte në Berozhë sa i është përshkatuar. Dhe dy vëllezrit aty bën burg, bën disa vite burg. Dhe nuk u mjaftua me kaq në fakt se këto vazhduan edhe më pas. Mes historive të tyre të dhimbshme, në familjen Brahamaj, spikasin disa shpëtimi veçon në rrëfimin e tij, historinë e Besimit, vëllait të gjyshit të tij, Sefedinit, i cili kishte kryer studimet për të bërë inxhinier në Universitetin La Sapienza në Itali, profesion që mbase do i shpëtonte edhe jetën pasi regjimi kishte nevojë për të si profesionist. Edhe gjatë kohës së burgut, por edhe më pas në internim, inxhinieri La Sapienzas do të shfrytëzohej për të tharë 10 rakëneta në Shqipëri. Siç tregon shpëtimi, kishte qenë vetë Sefedini, i vllai, që kishte këmbgulur që ai të shkollohej në Itali. Ai çoi mendimin e tij natyrisht familjes, vllain e tij të vogël student për hidrobonifikim në Rom, ka mbaruar La Sapienzën dhe është nga studentët shqiptarë që nuk pranoi të bëhej betimi fashist, morën u diplomuan dhe nuk pranuan të bënin betimin fashist dhe u larguan pa marrë kartonin e diplomës. Gjergjaj babajtim Besimi është një ndër ta, e cili provoi me radhë burgjet pastaj sepse duke qenë inxhinier ai i duhej atij sistemi, po jo i lirë. Thau kënetën e Malikit bashkë me të tjerët dhe sa herë që ishte nevoja, atë përsëri arrestonin. Arrestuan përsëri dhe mori pjesë në tharjen e kënetës së Tërbufit. Shpëtimi tregon se familja do të kalonte disa valë dhune dhe represioni gjatë kohës së internimit. Fillimisht, gratë dhe fëmijët e më pas në rrugëtimin e tyre do të bashkoheshin edhe Besimi dhe Seiti, dy vëllezrit e burgosur pas pushkatimit të Sefedin Greshicës. Kur vatën baldrave të Mizekes në atë të famshmin kamp të Savrës në cilin ishte jo vetëm baba im, aty erdhen më pas dy vëllezrit e gjyshit. I gjyshja ime, dy vëllezrit me familjet e tyre, gjyshja ime, po ashtu. Dhe
Pas kësaj periude, rreth punonin në ndërmarrje bonifikimit dhe ju japin disa baraka në Lushnjë. Jo më kot, diktatura i krijoi kampet pikërisht në Myzeqe dhe në vende ku nuk mund të jetohej, jo me kushte optimale nuk bëj fjalë, po nuk mund të jetohej as me kushte minimale. Savra ishte një ndër të. Savra ka qenë një ndër kampet me etelave me gjemba, e krijuar posaçërisht për këtë shtres, e cila ishte shtresa që i dha tonin vendit. Pas daljes nga burgu të dy vëllezërve të Sefedinit, të vendosur në disa baraka në Savër të Lushnjës, në fund të viteve 50, ishin bërë bashkë pothuajse të gjithë. Të rriturit do të angazhoheshin në punë të rënda kryesisht në bonifikim. Jeta do të rrithte aty mes shumë vështirësish, derisa një ditë një zjarr aksidental do t'i shkretonte të gjithë barakat e tyre dhe do t'i bënte të hi, edhe ato pak sende që kishin, bashkë me librat e trashëguar të Sefedinit, i fundmi kujtim që kishin prej tij. Nga aty, dhe më thënë, rreth vitit 58-59, nga Savra, nga ato barakat që u dogjën aty, shkuan në disa barakat tjera. Bonifikimi është në periferi, ka qenë dikur në periferi të Lushnjës. Dhe në vitin 1966 fillon kalvari i dytë i tyre. Në kulmin e represionit, kur regjimi e kishte shpërsuar luftën e klasave, në vitin 1966, për familjarët e internuar të Sefedin Greshicës, do të niste vala e dytë e vuajtjeve. Shpëtimi e veçon vitin 1966, pasi vala e goditjes së regjimit mbi familjen e tyre, do të ishte shumë herë më ashpër. Këtë herë e kishin radhën djemtë e Sefedinit. Edhe pse, kur ai u pushkatua, ata ishin fëmijë të mitur, me kalimin e viteve, në rrugtimin e vështirë të barakave të internimit, ata ishin rritur dhe burëruar, dhe regjimi do i drejton të projektorët sërish mbi ta, këtë herë me pranga në duar. Shpëtimi tregon se në familjen e tij, do të vuan të burgun edhe gjagjaj ti, Skënderi, ndërsa babai, i mbetur jetim pas pushkatimit të atit, Sefedinit, do të provonte një tjetër lloj presioni dhe dhune në kampin e internimit në Savër. Gjagjaj im e nisi burgun atëherë në 66-ën dhe lojrat e tyri ishin aqë edhe ndoshta, jo ndoshta, po ishin shumë të pështira dhe aqë trilluse, sa që Gjagjan e arrestuan për dëm ekonomik ndaj shtetit. Dhe bari jo pak për 19 vjet burg, Gjagjaj im. Nuk po flas për gjagjallart e babait, dhe në total mund t'jen bërë rreth. Nuk po marr jetën e humbur të Sefedinit, por këta që vuajtën në përburje, rreth 70 vjet e burg. Akuza e Gjagjajt ishte, ata ishin një grup në fakt, si përmarrës, sepse lejojnë atë kohë, akoma nuk ishte mbyllur si përmarrja e lirë, dhe i akuzuan për evazion fiskal, më duke diçka e tillë, asaj kohë nuk më kujtohet akuza. Dhe ajo ishte totalisht politike, se të gjithë ata që u dënuan, i gjithë grupi ishte me biografi të keqe, ky ishte me baban pushkatuar, të tjerët jo vllan, jo vetë në përbulje politike, dhe gjitha ishte inskenuar e tillë. Ishte inskenuar e tillë për mos të dhënë këtyre dënimin politik, por t'i dënonin, madje t'i banin dhe rezil, si hajdut të pronës. Kjo ishte më e rënd akoma. Thashë edhe Gjagjaj ashtu si i matë, ata nuk pan asnjë ditë bardhë. Skënderi bari që nga viti 1966 deri në vitin 1984 është liruar në prill të 84-s. Burgjet i ka bërë në gjithë Shqiprinë. Spaq, Ballsh, Batër, gjithandaj. Torturat ishin të jashtëzakonshme, vërtet burgjet ishin të merrë, por dhe njerëzit jashtë ama
e din se që kanë hequr. Më kujtohet, kur shkonim në burg të Gjergjaj, nuk në pranonin, për të në shikonin, thoshin, ne nuk pranonin familje reakcionarës në shpi. Nuk në pranonin në shpi, në zinë dhe nata në rrugë, nuk në pranon të njeri. Vështirësit e udhëtimit atyre kove të gjithë i dimdëm. Një rast në Milot, kur iknim, era dihet se çfarë bën Milot. Mbas një koshi plerash kam unë që isha më fëmija i tyre, domethënë më kanë ruajtur të gjithë mua pas koshit të plerave, gjithë natën e gdhim aty. Do shkonim në Batër. Ishte në Batër në atë kohë, ka qenë Bulqiz, ka qenë Batër. Skënderi do të lirohej nga burgu në vitin 1984, por regjimi duket e kishte hal në sy. Pas një sulmi të organizuar nga drejtues sigurimit, ai do të pësonte një aksident prej të cilit do të paralizohej dhe do të vuante një ferë të dytë derisa mbylli syt në vitin 1990, pa parë një ditë të bardhë me sy. Pasi doli nga burgu, xhaxha im, të gjitha dënat na thonë që u godit nga sigurimi i shtetit. Pësoj një aksident, do me goditën me makinë dhe u paralizua. U paralizua i matë për posë atyre vojtjeve, hoqje dhe këta, do më dhënë. Deri sa, kjo ishte jo pak, por që nga viti 85, 8-orit, 85, deri në 90-ën. Ishte një vojtje e zakonshme të kishe një rritë smurë. Arriti bëri një kolibe tjetër, që ne i thoshim kuzhinë, për balla sa i dhomës katastrofike që kishim ne. Jo vetëm ne, të gjithë si ne. Dhe në basi gjendja u bë jashtëzakonisht e padurueshme, i mati dërgon një letër komitetit qendror në 87-ën, sepse xhaxhaji ishte aq i smur, do të thonë nuk reagonte ai ndaj gati 4-5 muaj në koma. Një ambient e donde ai vetëm nuk kishte shanse, po të tjerët ku do rrinin. Nuk jetonin dot. Gjendja ishte vërtet e padurueshme. Bënde kërkesë për të marrë shtëpi, nuk i jepnin natyrisht, derisa u detyrua i dërgoi një letër komitet qendror dhe për hir të zvërtetës në nëntor të 87-s. 26 nëntor të 87-s ka qenë. Kan ardhur atëherë kur kishte rënë gjithçka, domethënë në Tiranë pothuajse në 87 nëntor të 87-s dihesh sa ishin thyer gjërat. Kan ardhur tre inspektor nga këtu dhe verifikuan gjendjen në vend dhe madje e bën që pazë atë kryetarin e këshillit që kishim pas, që kishim ne atje një farë burri. Në tablon e dhimbjes së tyre familjare, shpëtimi veçon edhe historinë e gjyshes Feruze. Ajo ishte shumë e re kur ju vra bashkëshorti Sevedini dhe mbeti e vetme me një tufë fëmijë të vegjël që do të duhej t'i rriste me shumë sakrifica baltrave të muzikës në kalvarin e saj të gjatë në internim. Shpëtimi kujton se gjyshja e tij e vuajti shumë si historinë e djalit të burgosur Skënderit, ashtu edhe të fëmijëve të tjerë që ishin nën presionin e sigurimit çdo ditë dhe nën vuajtjet e punëve skllavëruese në internim. Ata kishin një nan të jashtëzakonshme e cila i rriti me shumë sakrificë. Nëna e tyre vinte nga një familje nga një fshat i Beratit, të cilët ishin të përfshirë edhe ata i vllai i saj dhe jo vetëm. Edhe ata ishin të përfshirë në luftë. Madje daja i babait tim është një ndër ata 4 persona që ka hedhur traktin para antikomunistëve Berat që i bënte thirrje popullit Beratit. Hajir Karkanjozi quhej daja i babait tim. Djalë Teze ishte me Stanu Janikun. Madje ka dhe një histori kur Sevedini arrestohet para pushkatimit me Stani bashkë me Time Gjyshe dhe me Gjergjan e babajtim, me Stani vetë i ka
kërkuar Enver Hoxhës të mos pushkatoj. Dhe një ndër ato që indicjet e para, ndoshta, mendoj unë dhe edhe u vërtetua që Mestani mori goditjen më pas, ishte edhe kjo. I rriti me shumë sakrifica një nën me shumë halle, si të gjitha nënat e asaj kohe, dhe të këti grupi nënash që shpirti i tyre e diçka nëgjur, dhe në fakt ajo nuk ke pa, si të birë dhe ajo nuk pa një ditë bardë, dhe më thënë. Më kujtohet një rast kur në fundin, diku ka qenë shtatori vitit 84, na vdes një djali halës dhe gjyshja nuk dinte gjë. Ai u rrit aty. Ajo nuk dinte gjë, telegrami erdhi me UNES dhe kur kanë shkuar nuk e varrosi dot. Nipin që e rriti. Dhe vajte deri atje ishte e jashtëzakonshme, sepse dihet që nuk nëse pushkatoi apo burgosej dikush, pasojat ishin të gjithë fisit. Kush më shumë e kush më pak, po gjithë fisit do t'i vuante. Edhe gjithë fisit jo një vuajti në fakt. Edhe atje pjesa e fisit që mbetin fshat, dhe ata i trajtonin jo fort mirë, sepse në fund ju thoshin e dini se kush jeni, jeni kushrinjt e filanit. Jeta rrithte nga dalë dhe më shumë shënonte gjurmë dhimbje se sa gëzimesh. Në Savër, gruaja e vesë Fedin Greshicës do të rriste jo vetëm fëmijët e saj, por edhe nipër e mbesa që do të vinin më vonë, duke parë me sytë e saj se si ata lindnin dhe rriteshin në një dënim të pashkruar, por që nuk ju hiqej kur nga biografia. Ishin fëmijët e familjes së Fedin Greshicës, familja një armiku të përbetuar të komunizmit, një armik që regjimi jo vetëm e kishte pushkatuar, por i kishte zhdukur edhe eshtrat. Gjithsesi, siç kujton shpëtimi, për gjyshen e tij, baban, xhaxhan dhe të afërmit e tjerë, jeta në Savër ju kishte dhuruar edhe një privilegj. Vërtet ishin të mbyllur në ato kampe me tela me gjemba, por ishin në shoqërinë e familjeve MNZ të Shqipërisë. Savra ka pasur 5 familje kryeministrash. Shumë i grupi i tërë pëndjekur ishte atje. Me gjithë vuajtjen e të iskajshme, natyrisht dihesh mungesa liris, survejimi i jashtë zakonshëm që bëhej, kishim një kompaktësi të jashtë zakonshme me njëri tjetën dhe kjo lehtëson dhe sa do pak ato dhimbjet dhe plagët që ne kishim marrë nga diktatura. Dhe në dukej si edhe pse jetonim në disa barake që jo vetëm të vjen keq, por ndonjëherë edhe mbushesh të shikosh se ku ke jetuar dhe për çfarë ke jetuar. Në Savër ka pasur familje kryeministrash. Familja e Mustafa Krujës, e Koçokotës. Ka pasur general. Ka pasur ministra. Ka pasur familje nga jugu në veri, nga lindja në Perëndim, familje vërtet intelektuale, familje që ishte nder i madh ti ishe pranë tyre. Aty ka qenë Lazer Adi, aty ka qenë Spiro Gjoka, aty ka qenë Tasim Spahiu, aty ka qenë Ymer Spahiu, e tjerë, pa fund. Njerëz që thash ne edhe pse ishim në burg, sepse ai ishte burg edhe pse merrni majrën, ai ishte një lloj burgu. Dhe pse ishim në atë burgun e ferrit të quajtur Savër, nuk po them se ishte si Tepelena apo si Kruja e viteve 40-50, por ishte kampi internimi dhe aty lufta bëj jo pak.